Mirë, si shbesoj e batë dhe ma mëndja që do ndimoni që të shfaqet kështu si shëndodhi, unë bëra sot vaksinën e tretë, me zgjedhje të rastishme nga dy vullnetarë që dolin këtu, dhe mes të dyjave me një zgjedhje tjetër të rastishme, sepse unë nuk e kuptoj dot se si në shekullin e 21 nuk mundi besohet shkencës, nuk mundi besohet autoriteteve, por u besohet disa sharlatanëve dhe disa delirantëve në për internet që shpërndajnë gjithfarë teorish konspiracion. Si ka mundësi që kjo tjetë një loj në kuriz të gjithë planetit dhe asnjë gazet, asnjë televizion, asnjë kanal serioz informimi të mos flasë. Pra, u shmbyllur goja të gjitha medjave të botës, nga Amerika, në Australi, e deri në Island, dhe u shhapur goja atyre që s'kan asnjë lidhje me shkencën, s'kan asnjë lidhje me humanizmin, nuk kan asnjë lidhje me shëndetin publik. U shmbyllur goja, apo më sakt po flasin për të vaksinuar gjithë akademitë e botës, edhe po fletë kundër vaksinës, një lumë konspiracioni në për Facebook e në për internet. Kjo është skandaloze dhe është turpshme. Bitë gjitha, është fyesh inteligencën tënde dhe në vend të besosh shkencës, në vend të besosh atyre që janë faktet për para nesh, që humbasin jetën njerëzit, se nuk vaksinohen, ndërkohë që ata vaksinë që vaksinohen edhe kur infektohen, se vaksina nuk të mbron nga infektimi, vaksina të mbron nga vdekja. E kalojnë me simptomat leta. E pra, çfarë mund të thuhet tjetër sot? Përveç se vaksinohuni, vaksinohuni, vaksinohuni. Dhe ndërkohë që Austria është mbyllur komplet, vendet tjera po marrin gjithfarë lloj masash, ne kemi vërtetmos që të mos ngarkojmë psikologjikisht dhe të mos stresojmë sektorët e jetës këtu në vendin tonë, por duhet jemi të qartë për një gjë, që ne nuk mundet dot ta lëmë këtë situatë në rrjetet lirë, dali ku dali, se të mbajmë përgjegjësi. Dhe siç kemi mbajtur përgjegjësi deri sot, do vazhdojmë të mbajmë deri në fund. Prandaj u them të gjithë atyre në radhë parë që janë në punës këti shteti që të vaksinohen, sepse mund vi momenti që të ndalohen të shkojnë në punë pa pasur kartelën e vaksinimit online. Dhe po ndaluan të shkojnë punë, nuk do paguen nga taksat e qytetarve sepse nuk duan të vaksinohen. U them të gjitha tyre që kanë të bëjnë në veprimtarinë e tyre me hapësira publike, me hapësira ku bëhet pazar, hapësira të mbyllura, të vaksinohen, sepse mund të vi momenti nuk do lejon të hynë në për merkato, në për dyqanet pa vaksinuar. Them të gjithë atyre që kanë dyqane të vaksinohen, sepse mund të vi momenti të mbyllet dyqanin që ose nuk janë të vaksinuar. Dhe këshu me radhë të gjithve, se nuk mundet do të rrezikoj pjesa më e madhe e popullsisë, për shkak se një pjesë tjetër i bën kashillëk shkencës, i bën kashillëk shëndetit, i bën kashillëk edhe shëndetit vetë, edhe shëndetit familjarët vetë. Unë nuk e kuptoj. Është shumë e qartë nga gjithë që farë pëndodhë pas vaksinimit. Aq më tepër sot, kur gjithë bota është shqetësuar me këtë versionin e ri, po bëhen analiza, po bëhen studime, etjere, etjere, por prapë se prapë është e sigur që vaksina mbron. Vaksina shpëton jetën. Si mundet do të mos jemi kaq të vëmendshëm minimalisht sa të shohim çfarë ndodh me ata që shkojnë në spital. Ata që janë vaksinuar ja kalojnë lehtë. Ata që janë pak vaksinuar përfundojnë në kthjetër të vdekjes. Dhe pastaj i bie kokës me grushta gjithë familja, larg qoftë për gjithë. Kështu që mesazhi sot është qartë, ne jemi duke ndjekur me shumë vëmendje të gjitha
diskutimet me komitetin përkatës dhe duke parë dhe çfarë po ndodh rreth rrotull, është shumë e qartë që për më tepër mund të vijë edhe vendimi që kush do të vijë në Shqipëri duhet të tregojë që është i vaksinuar dhe nuk do lejohen të hyjnë të pavaksinuar në Shqipëri për të bërë pushime këtu.